Gjeorgjia ka shënuar 6 vjetorin e fillimit të luftës së vitit 2008 në mes të Rusisë dhe Gjeorgjisë. Kryeministri Irakli Garibashvili ka marrë pjesë në një ceremoni që u mbajt në varezat ushtarake në Tbilisi për të kujtuar ata që janë vrarë gjatë kësaj lufte. Lufta 5 ditore rreth krahinës separatiste të Gjeorgjisë ose Tia Jugore ka marrë jetën e 200 pjesëtarëve të personelit ushtarak dhe policor, ndërsa gjatë atyre ditëve janë vrarë dhe mbi 200 civil. Në qytetin verjor pakistanez Banu, personat e zhvendosur nga rajoni Vaziristanit verjor kanë protestuar kundër vonesave në regjistrimin e familjeve të tyre si persona të zhvendosur. Demonstruesit kanë bërë thirrje kundër autoriteteve krahinore dhe qeverisë qendrore të Pakistanit. Ata kanë thënë se do të barthin protesta deri në kryeqytetin pakistanez Islamabad, nëse autoritetet vendore vazhdojnë me vonesat në regjistrimin e njerëzve si persona të zhvendosur. Në Islamabad të Pakistanit, autoritetet kanë vendosur kamion dhe kontejner në një zonë ku është paralajmëruar protest kundër qeverisë. Partitë opozitare planifikojnë të mbajnë protest më 14 gusht, kur edhe shënohet dita e pavarësisë së Pakistanit, për të bërë thirrje për dorëheqjen e kryeministrit Nawaz Sharif. Zyrtarët thonë se rreth 900 kontejner janë vendosur në shumë zona të Islamabadit. Liderët opozitare fajsojnë Nawaz Sharifin, i cili sipas tyre ka manipuluar me rezultatin e zgjedhjeve. Në Armeni, 10 aktivistë kanë marshuar në kryeqytetin e vendit Yerevan, duke bërë thirrje për paqe pas rritjes së tensioneve në zonën e konfliktit të Nagorno-Karabakut. Demonstruesit kanë marshuar deri te ambasada ruse. Për dhunën e fundit ata kanë fajsuar Rusinë, e cila i ka shitur armë Azerbejxhanit. Të dy shtetet, edhe Armenia dhe Azerbejxhani, kanë raportuar për viktima si rezultati përleshjeve në mes të armenëve etnik të Nagorno-Karabakut dhe Azerbejxhanit. Մենք դեմ ենք պատերազմին եւ հայ-ադրբեջանական։ Në Kazakistan, një grup i pronarëve të shtëpive ju kanë drejtuar zyrtarëve të konsulatës ruse në Almati me një letër ku kërkohet ndihmesa ruse në trajtimin e disa mosmarrveshjeve me bankat kazake. Zyrtarët e konsulatës ju kanë thënë autorëve të peticionit që Rusia nuk mund të ndërhyjë në çështjet e brendshme të Kazakistanit. Shumë bajtës të hipotekave në këtë vend kanë kërkuar rishikimin e kredive të tyre pas devalvimit të monedhës vendore. Ky ishte bloku i video lajmeve të Radios Evropa Lirë.